Ma mirë se erdhët në tregimin e ditës, i cili është për Berishën dhe për politikën. Nuk e di sepse ndjej kur themi Berisha, Berisha nuk është ajo vëmendja ato klikimet të ndryshe përkthyer në gjuhën tonë të dikurshme. Duket sikur shumë kush e ka lënë Berishën në rrugën e vet. Dhe ndërkaq po vazhdon rrugën për të mbijetuar në këtë vend, për të jetuar në këtë vend, për të ikur nga ky vend, për të krijuar një vend etj. Më ndodhi sot që lajmi për gjyqin e Berishës për përfundimin e dosjes edhe për që u pasua mandej nga lajmërimi për si do të vijoj, gjyqi i Sali Berishës, me erdhi ndërsa isha në emision. Pash një sekond me njërë lajmet, unë po regjistroja, dhe nuk e di pse pata ndjesin që ta pyesja njëri unë përballë për këtë gjyq, për Sali Berishën, edhe pse nuk ishte lidhje të drejt për drejt tregimi i tij. Tregimi i njeriu që kisha përball, tregimi i Zotit Tasim Meçe, komandanti i Sezanit, siç një ndryshe, sepse në intervista të ndryshme që ka pas dhënë dikur për ngjarje të veçanta, jo të plot për Sezanin ndonjëherë, kështu njihet komandanti i Sezanit. Në një farë mënyrë ishte guvernatori i Sezanit. Erdhi shoqëruar nga dy zotërinjë të tjerë, shefi i shtabit të Sezanit dhe shefi shëndetësisë të Sezanit. Erdhën të tre zotërinjë bashkë. Thanë na detyruan fëmijët të dalim dhe të flasim për punën tonë. Sepse nuk flasim, thanë. Sidomos një zotëri tjetër që do e njëni sot në orën 20 në dritare televizion, a i kishte heshtur, gjithmonë kam heshtur, thanë, nuk kam folur kur. Edhe pse po t'im bjus sytë, unë i shikoj, thanë, 4752 bunkerët e Sezanit. Unë shikoj, tha, të gjithë tunelet, shikoj spitalin në në tokë, furrën në në tokë, kinemanë në në tokë, e tjera, po nuk po i nxjerr gjitha çfarë tha Zoti Beu, sepse ju sugjeroj të shikoni emisionin e darkë. Ajo çfarë jam duke thënë ka të bëjë me fundin e emisionit, ndërsa po fliste guvernatori, komandanti i Sezanit, po tregonte një jetë të tërë, po tregonte se si vinte nga një transferim të tjetëri, duke transferuar të njëtat mobilje, mobiljet nga Sezani, shkonin në Vlorë, nësa i drejton të flotën detare, drejton të Pashalimanin, dhe pastaj vinin në Tiranë. Deri në ditën kur, në the dyshi, kur minister tha i mbrojtjes u bë Zoti Zhulali, a i nathiri, edhe më tha, të lutëm, vendos këtu emrat e të gjithë ushtarakve, cilët kanë mbushur moshën 49 vjeç. Të gjithë duhet japin dorëheqje. Unë atë kohë tha isha 50 vjeç. I kisha shërbyer dheut në të gjitha mënyrat, sapo vija nga një takim i rëndësishëm në Turqi, kur me homologun me rënjë nga Preveza turku, vetë komandanti ishte rënjë nga Delvina dhe shumë të ngjarë kishte që të ishin kushërinjë, kishin parë bashkë Shëngjinin dhe ndërko ishte marë në Turqi. Dhe ndërko bashkë kishin darë jo pak informacion. Vinë në Tiranë dhe më kërkohet që të pushoj ka puna të gjithë njerëzit të cilët i një emër për emër. Ura emërin tim të pare, tha, dhe vazhdova me listën emërave tjerë që këshin bushur 29 vjeqë. Unë mund të dhe të rria, në base po të lutesh, ata. Po, a kishte kuptim të pushoja që i thata djem? Ishte djallë, thati, ishte 29 vjeqë e djallë. Të kesh dhe në dheut, ka shumë, të kesh bërë aq shumë punë, dhe unë e dija shumë mirë që kishin bërë ata, dhe bebas të gjithë më të talentuarit, më të zotët, po e kërkoj të largoheshin, unë e këtë moment të avura emërin tim dhe gjithë shka unë pëllë. Si shkoj e ta jote, pas taj, thash. Më tregoj një moment kur pajta në treg, tha, dhe pash befas një tuf me burra që shisnin roba të përdorura. Ishin të gjithë djemë të artileris, të forcave të armatosurës të Shqipëris. Unë i një emër për emër. I pash aty të shisnin roba të një tetin, kujtimet, vlerat, bashkë me to, bëllë në njët, pa drejtësisht. Prandaj, tha, kur ti tani më thua çfarë mendon për gjyqin e Sali Berishës, unë të them vetëm një gjë. Ndje keqardhje. Keqardhje për popullin tim. Sepse njeriu që solli 97-ën, dhe 97-a do vinte, tha, nuk erdhi rastësisht, erdhi pikërisht se njerëzit që kishin punuar, njerëzit meritokrat,
u lërguan nga puna dhe aty erdhe njerëz se nuk ishin lidhje me këto baza, të cilat u shqyen, u shpartaluan, u hodhen çelësat, nuk u pyet më për asgjë, u dha gjithçka, u shit, u shkatrua, pikërisht sepse njerëzit që na zëvendësuan ne ishin askush, nuk ishin asnjë lidhje me ushtrin. Askush do më le bënte, si mund të ikja unë, thotë, të lija unë ato gjëra? Kur? Dhe jo unë, po miqët e mi, shokët e mi, njerëzit që unë njeha, kur në asnjë mënyrë ishte jeta e tyre, nuk mund ta lejonin ata, asgjë nuk do shkatroi, nëse nuk do shkatroi vetë ushtria. Dhe pastaj është normale, normale, thënë, në momentin që ne ikëm, në momentin që shumë kush prej nesh u largua nga puna dhe ne shkuam shisnim rrobat përdorura në rrugë, kuptohet që çfarë ndodhi, kuptohet që të gjitha bazat tona ishin mall pas dot. Derisa u erdhi momenti që ata që ishin, që na zëvendësuan, i shitën të gjitha dhe tani që thrasim, tha, unë, moj zonjë, kam një shtëpi, dy e kuzhinë dhe mobilit e mia janë ato që kisha në Sazan. Ndërsa njerëzit që unë njoh që erdhën më pas dhe të gjithë ne e njohim, kanë resorte, kanë zotëror një pjesë të pasurisë së Shqipërisë, bler për lek të parave publike të shqiptarëve. Dhe arkitekti gjithsaj është Sali Berisha, njeriu që ideoi ndryshimin, kalimin ekonomisë nga një qendër në qendër tjetër. Thënë kjo u ndjej vetëm keqardhje, tha zotëria. Dorsa tregoi peripecitë e një jete si ushtarak, duke punuar më pas pensioni i tij ishte 2400 lekë, të vjetra kuptohet, për 2 vjet dhe më pas ati i duhet përballje me gjendjen e një pune, ndërsa ishte 50 vjeç dhe parfytyroni. Që nuk është problemi vetëm që ti nuk mund të mbash fëmijët, familjen, po problemi është si ndihesh ti i tradhtuar nga shteti yt, i përpuzur, i braktisur. Dhe të dëgjosh një rrëfim të tillë, nuk e vë fare në dyshim. Pastaj që është e kot për shpytje, pse ike ti, si pse ika unë? Po që të bëja, unë të vrisja veten këtu? Më thëmë, përsi si mund t'i pyesësh më njerëzit që u trajtua në këtë mënyrë dhe nuk ishin njerëz që hajtë mos e po bëj një punë, ishin njerëz që e deshin punën që bën. Thënë kjo, momenti kur generali thot keqardhje për popullin tim, ti gjithashtu ndjen që e gjitha kjo që pëndodh me gjyqin e Sali Berishës për një kompleks, në fakt nuk është thjesht gjyq për një kompleks, është një epokë e tërë para gjyqit. Është epoka e pushimeve nga puna, është epoka e shkatrimit të vlerave të oficerve. I kujtohen ato i shushtarakët, tani as dëgjohen më, se një pjesë nuk jetojnë, ikën të turpruar, a thosë kishin bërë në një turp njerëzit, dhe vazhdo një turprojnë duke i thënë që kanë bërë një luft idiote, kanë bërë një luft me gjasme, kanë besuar një armik imaginar, a thosë ishin budalenjë ata. Ajo ishte Shqipëria, ajo ishte mënyra se si ndërtohe Shqipëria në të kohë. Ata njerëz nuk kanë asë një turp për të darë me ne që i etiketojme, thua se ne i dim të gjitha dhe kush ne. Kur i dëgjon të flasin, njerëz në karierë, njerëz si zotrin që unë kam sot për të treguar juve dhe historinë e tyre të jashtëzakonshme, ndjen keqardhje. Ashtu siç tha, keqardhje për shqiptarët. Nuk e meritonin. Nga një izolim i jashtëzakonshëm mbas 90-s të vinë në një anarki totale që ti s'di çfarë të bësh. Ti nuk di çfarë të bësh me jetën. Mendojni çfarë ndodhi me prindet tanë mbas 90-s. Kishin fëmijët, kishin prindrit, ishin pa punë. Çfarë duhet të bënin ata njerëz? Andaj është një epokë e tërë para gjyqit, epoka e njerëzve që nuk mund të thuash vetëm ata kaq ditën kaq bën. Po mirë, më kaq ditën kaq bën deri në momentin që hoqën sa njerëz e vunë sa njerëz që s'kishin lidhje me punën. Po pastaj kur i lanë të shisnin, kur u pasuruan, kur e gurabitën dhe me këto para blen shtëpi jashtë, kaq ndinin dhe kaq bën? Kjo është? Andaj them, kjo është një epokë e tërë para gjyqit, nuk është thjesht Sali Berisha, dhëndri, avokatja e tjerë. Është epoka e njerëzve të cilët shesin pasurinë publike. E gjitha kjo është para gjyqit. Ka qenë para gjykimit kolektiv për një kohë të gjatë, por njerëzit nuk kanë dorë të bëjnë asgjë, përveç të thonë, vodhja i po vjedh dhe unë, vodhja i 5, unë do vjedh në 100, se këshu fillon, me radhë. Dhe hajde ta shkatrojmë, hajde ta vjedhim, hajde ta shesim, hajde ta çojmë për skrap. Ata dhe dhe shifrat. Shifrat e shkatrimit. Sepse ishin njerëz që kishin pasur në dorë shifrat. Pasaportat e bunkerve kishin pasur në dorë dhe i kishin çuar në arkiv.
pasaportat e tuneleve, çdo bunker ka një pasaport, tha, nuk është thjesht, hajt mam, din dhe çmimin e bunkerit, din dhe, tamam, gjithçka është bërë për të bërë një bunker, arsyem se është bërë, ku gjendet tani që ne mendojmë që s'është, ata e din gjithë ku janë, ata din çdo gjë. Andaj, ju ftoj të ndajmë bashkë sot, një emision të rëndësishëm, që ne kemi quajtur ekskluzive, sepse e tillë është, në fakt është një rrëfim ekskluziv i njerëzve që drejtuan Sazanin, një ishull të rëndësisë të veçantë strategjike, ata e tregojnë pse, ata do e tregojnë sot, a sa mundemi në një dy orë, sepse ata mund të flistin pa fund dhe dy ditë dhe dy javë dhe dy muaj, ata mund të bëjnë libra të tërë. Por unë kisha sot një kërkesë për kolegët. Her pas here më kërkojnë numra dhe unë ja u jap me shumë dëshirë numrat e atyre që intervistoj, të cilët her pas here nuk din, duan të flasin ose s'duan të flasin, por duke di se si ma gjejnë dritaren dhe vin këtu. Gëzohem, por sot duhet ju them të gjithë kolegëve, këta njerëz janë vlerat jashtëzakonshme, janë njerëz që duhen intervistuar, dëshmitë e tyre duhen marrë. Unë i kam cekur nga pak, por nëse dalin sa më shumë njerëz të tillë, nuk lartësohet një epokë dhe një kohë, përkundrazi. Në këtë mënyrë, ne arrim të bëjmë dhe inventarizimin e pasurive tona, duke ditur çfarë kemi, nuk do na i marrin çfarë na ka ngelur. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Sa më shumë të flitet, aq më e pamundur do jetë që e mëse aty s'ka gjë, aty s'ka gjë, ajo duhet, ajo s'duhet. Këta njerëz treguan sot vlerën reale të Sazanit, të cilën ne e flasim, e përflasim, por ndonjëherë na pëlqen edhe ta përçmojmë duke thënë që e më kaq bunker e prishën lekë të shqiptarëve. Në më mirë, po sa janë, qëfar ka, qëfar mund bëhet aty, qëfar fabule ka a ishull, veç të tjerave. Dhe përveç njerëzve që drejtuan, po drejtuan pozicionet rëndësishme, është komandanti për vitet të tëra ishullit, është guvernatori, është shefi i shtapit të ishullit, është shefi i shëndetësis, njeriu që drejtoj spitalin mbi dhe nën tokë. Në këtë rëfim ekskluziv, do mësoni gjëra cilat të lëmpa fjalë, po dhe të bëjnë të mendosh për një epokë të tërë që fillon me Berishën por nuk mbaron me të, e cila duhet dalë para gjyqit që të vazhdojë një epokë tjetër kur kush mendon që mund ta prekë pasurinë publike, ta shesi, ta shkatroj, ta përdori se punë e madhe, duhet ta mendoj mirë. Ndoshta është idealizëm, po ndoshta është thjesht ka ardhur koha. Dhe koha quhet spak. Andaj, ndërsa spak po flistë sot, unë pyeta njerësit që kam suar, mbi supet e tyre, dhe ata folën, thanë, nuk ndjem asgjë për këtë njeri që do të bëhet prapë kryeministër, po ndjem gjithë shka për popullin shqiptar, ndjem keqardhje për punën tonë. Kjo është Dritare, kjo është kanali tjetër i Dritarës që është Rudina Xhunga. Ne kemi dy kanale, të dyja bashkë janë pothuajse me 200.000 ndjekës. Ja u kërkojmë shpesh, po ju haroni. Dhe ndaj ata që na ndjekin më shumë janë jo ndjekësit tanë, më thënë jo ata që kanë bërë regjistro, subscribe, po janë ata që thjesht na ndjekin e ikin e vin prapë. Ju lutem, regjistrohuni, na duhet për inventar. Jo, na duhet që të mburemi pak, sa shumë na shohin. Na duhet që të jemi më të fortë. Na duhet që të jemi i dritare më e madhe për njerëzit që janë shtuar dhe duan të flasin dhe duan të flasin dritare. Jam e lumtur për këtë. Faleminderit. Regjistro tek Dritare Televizion, regjistro tek Rudina Xhunga. Bëhu kontributor. Faleminderit.